Sa problem kur ajo është bukur dhe bosh fare, Donald Veshaj sa po thumboj Beatrix. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Së fundmi, Ledri ishte i ftuar në emisionin Më lër të flas, ku ndau detaje interesante nga lidhja e tij me blogeren. I pyetur se çfarë kishte Sara që i fitoi zemrën, reperi u shprese si fillim paraqitja dhe më pas zemra e saj. Rajdi si mendoi un, po nuk që e bukur, nuk të tërheq. Më pas, po të jetë e bukur dhe e keqe brenda, nuk të duhet, tregoi Ledri. Pas kësaj deklaratit të reperit, ajo çfarë mori vëmendjen më të madhe ishte reagimi Donald Veshaj. Sa problem është kur ajo është e bukur dhe është kshu bosh fare, ke të drejtë, është shprehur Donaldi. Nuk është era e parë që moderatori përdor emisionin e tij për të përçuar mesazhe ose thumbuar persona të tjerë, sidomos ish banor të Big Brother VIP. Kjo fjali e papritur e Donaldit u konsiderua si një thumb i drejt për drejt për Trixën. Madje doza dyshimi të këtij reagimi i shtoi edhe ndërhyrja e Romeo Veshaj, i cili ndërdhon mbushpre: "Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje." Ju kujtojmë që gjatë qëndrimit në Big Brother VIP dhe romancës së tij me Beatrix Ramosaj, Donald Veshaj është kritikuar shpesh nga publiku për këtë lidhje. Një pjesë e madhe publikut ishin në një mendje se Trixa nuk ishte i denjë për aktorin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.